mundit infektive, është shumë rëndësishme që të dihet që çdo kush ka përgjegjësitë e veta dhe duhet të rishikojë këtë lloj pozicioni, pra përgjegjësitë që kanë institucionet, që ka shëndet publik, që ka shoqëria, por edhe individi, për sa i përket kujdesit, parandalimit, po edhe për të parë edhe se si do jetë pozicioni secili për këtyre në të ardhmen e afër dhe afatmesëm dhe afatgjatë.